Kryetari i komunës Rasim Selmanaj sot ka pritur në takim ministrin e infrastrukturës Lutfi Zharku me bashkëpunëtor. Pas pritjes në zyrat a bashkë kanë vazhduar rrugën për të bërë përurimin dhe inspektimin e disa rrugve në komunën e Deçanit. Fillimisht të gjithë së bashku nisën punimet në rrugën Skënderë Xhametaj në fshatin Isniç, ku për banorët e kësaj lagje kjo rrugë ka qenë mirëseardhur. Ata bashkë bënë edhe inspektimin e punime në rrugën Dëshmorë të Deçanit në qytetin e Deçanit, rrugë kjo e cila është në fazën e fundit të asfaltimit. Ky delegacion ka vazhduar me një nisje të punimeve edhe në rrugët Isa dhe Valdet Kuqi, si dhe rrugën e Dobrunajve në qytetin e Deçanit, dhe vazhduan rrugën drejt fshatit Loçan për të bërë përurimin e segmentit të parë të rrugës nacionale Deçan Plav. Në të vërtetën ka qenë një sfidë jashtëzakonshme, një problem më shumë edhe politik se sa financiar me Enis, por fal për kushtimit ton kemi arrit që me Enis. Por duhet të qenë edhe kritik, sepse shteti jon, qeveria jon, po hyjmë në vitin e tretë, doon me buxhetet që i ka aprovuar në Parlamentin e Kosovës, nuk e ka trajtuar seriozisht doon këtë rrugë. Kjo është rrugë e shtetit, është rrugë nacionale që lidh tri shtetet. Unë kam pas takim me kryeministrin dhe me ministrin e financave, kemi biseduar bashkë edhe me ministrin e infrastrukturës. Janë premtimet që jo më pak se 3 milion të parashihen për vitin e ardhshëm. Tash për tash ato nuk figurojnë në propozimet e qeverisë, por unë duam të besu dhe insistoj që të gjithë deputet dhe qeveria me trajtuar në buxhet ashtu siç e meriton kjo rrugë. Pra jo më pak se 3 milion. Nëse 3 milion të ndonë atë, mund të them se do të startojmë me sukses me i kryj këto punë. Jam falendërues për ministrin zotin Sharku për disa punë, domethënë që po ndodhin në Deçan që nisë që do të vazhdojnë edhe vitin e ardhshëm. Por edhe një herë po them, duhet ministri, qeveria, deputet me qenë më të përkushtuar edhe kur të votohet buxheti, nuk guxojmë me shku me këtë trajtim të kësaj rrugë me një karakter kaq transition siç është lidhja tri shteteve, pra në këtë rast Kosovës, Malit, Zi edhe Shqipërisë. Natyrisht që do të mundohemi si qeveri dhe natyrisht bashkëkarisht me kuvendin e Kosovës që të bëjmë zgjidhje për financimin e më të tjeshëm këtij segmenti transhumanist. Ju e pa të posa që kemi një është rrugë nacionale, e rëzit nacionale, na i përurume edhe tri rrugë tjera, rrugën Dëshmorë të Deçanit, cilën poponon, rrugën Isa dhe Valdit Kuqi, dhe natyrisht Rexha Metaj në Isniç. Për pos kësaj, jemi në procedurat kërkurimit edhe për rrugën në Strelc, kurse për vitin e ardhshëm natyrisht janë parapo edhe disa rrugë tjera. Ajo që e përmenda, ku ka të ndarjen buxhetore, na do të mundohemi tash në me kuvendin e Kosovës që të gjithë zgjidhje apo hapësirë për rritin ati financimi, por që duhet kemi qartë, nuk është kjo një rrugë që mund të kryet për një vjet apo për dy vjet, por që duhet që qohet pak në apat malë qartë. Që mos këtë brëngosje, që vazhdim projekti do të ketë gjithësësi, përsa fasë të realizim do të barën kërësisht për kapaciteteve që do të ketë bugjeti që vejtë rëpjës Kosovës. Komuna Deçanit është në fazën përmbyllëse të projekteve në infrastrukturën rrugore në qytet dhe në fshatrat. Brenda vitit 2017 nuk do të mbetet asnjë rrugë pa asfaltuar, tha kryetari Selmanaj.